Rreth 20.000 biznese të vogla dhe të mesme do të kenë mundësi të përfitojnë nga pakoja e komunës së Prishtinës. Nën kryetari Muhedin Nushi foli për kriteret që duhet i plotësojnë bizneset për të fituar ndihmat. Me thonë prej datës së sotme deri me datën 20-or, ka të drejtë të aplikimit të gjitha bizneset cilat e plotësojnë këto dy kriteret. Të jenë biznes aktiv, në një, jo pasiv, biznes aktiv, edhe në dy, të jenë malësia e ndërmarrjes ose biznesit, ose qarkullimi vjetor i tyre të jetë prej vetëm në kategorinë e parë dhe në të dytë. Çka nuk kupton kategoria e parë, nuk kupton që qarkullimin vjetor të kenë të paraqitur pranë ATK-s në shumë prej 0 deri në 5.000 euro, ose kategoria e dytë o prej 5.000 deri në 50.000 euro. Deri më tash, në aplikimi është hapë, dhe më thënë aplikacioni është hapë sot, është funksionizu në ora 8 dhe deri në ora 19, 510 biznese kanë aplikuar. Një ndihmë e tillë mirë pritet edhe nga bizneset e Prishtinës. Komni për qatë nismën e kryetarit Shpend Ahmeti, po menaj edhe une vetë me apliku, masi kena pas probleme me prej që ka fillu pandemia, her kena punu, her s'kena punu, kena pas probleme, po menojmë që me apliku, tash sa është vlera, nuk e di, me siguri sa e kanë mundësi qaq, edhe po dojnë me nanimu. Nën kryetari Prishtinës, Muhedin Nushi, tha se të drejt aplikimi kanë edhe ato biznese që kanë qenë të përfshira në pakon emergjente fiskale të qeverisë Kosovës. Me shkjo ndimes, ma tepër i dedikohë, do me thonë nuk mund të vendosim tashmë kriterë, sepse gjitha bizneset edhe kanë marë ndihmesa, do me thonë, nga ana e qeverisë, grante, prandaj nuk mund të aplikojmë në rrasë se kishim e apliku masat e qeverisë dhe te ato biznese që kanë përfitu atyre nuk i bjen asin biznesit me përfitu grantin. Qëllimi ynë është që të stimulojmë se me këtë shumë, sa do pak e vogël, se ne jemi të vedishëm që është shumë e vogël 5 milion, ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme mënyrë që të ndikojmë që ato të mos i mbyllin biznesit. Masat parandaluese të qeverisë Kosovës për përhapjen e virusit COVID-19 ndikua në mbylljen e një numri biznesësh, ndërsa shkaku i humbjeve të mëdha në veprimtarinë e tyre me anë të pakos emergjente bizneset u ndihmuan me rreth 180 milion euro.